Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit të Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të njohim me situatën e krijuar në botë nga pandemia e koronavirusit. Sot shifra e të prekurve llogaritet në mbi 10 milion që prej fillimit të shpërthimit. Do të përqendrohemi kryesisht tek situata në Shtetet e Bashkuara dhe në rajonin e Ballkanit. Do të keni mundësinë gjithashtu të ndiqni dhe intervistat me aktivistë shqiptaro-amerikan për të mësuar më shumë se ku qëndrojnë ata në raport me protestat kundër diskriminimit racor që kanë përfshirë së fundmi Shtetet e Bashkuara. Qendra Amerikane për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve njoftoi të shtunën mbi 44.000 raste me koronavirus në 24 orët e fundit. Kjo e çon në mbi 2.5 milion numrin total të rasteve të konfirmuara me COVID-19 në vend. 5 shtete amerikane raportuan të shtunën shifra ditore rekord të infektuarish me koronavirus. Florida, Georgia, Carolina e Jugut, Arizona dhe Nevada. Këto shifra theksojnë përhapjen e shpejtë sëmundjes në disa shtete amerikano-jugore dhe perëndimore. Rastet me koronavirusin po rriten edhe në Texas, ku të shtunën u raportuan më shumë se 5.700 infeksione të reja dhe 42 vdekje. Presidenti Donald Trump është kritikuar kohët e fundit për një tubim fushate që zhvilloi më 20 qershor në Tulsa të Oklahomës, për shkak se nuk kërkoi zbatimin e rregullave të distancimit fizik. Nën presidenti Mike Pence do të marrë pjesë në një tubim fushate sot në kishën e parë baptiste në Dallas, ku më pas do takohet me guvernatorin e Texasit Greg Abbott. Nën presidenti Pence ka anuluar tubimet e ngjashme në Tucson të Arizonës dhe në Florida. Rastet e konfirmuara me COVID-19 kanë kaluar në 10 milion, sipas Universitetit Johns Hopkins. Situata në kontinentin amerikan do të vazhdojë të jetë serioze edhe gjatë javëve të ardhshme, me raste të reja infeksionesh e vdekje si pasojë e virusit. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, do të nevojiten mbi $30 miliardë vitin e ardhshëm për të zhvilluar dhe prodhuar teste, vaksina dhe ilaçe për këtë sëmundje. Shifrat e të infektuarve me koronavirusin numërojnë tani në mbi 10 milion në shkallë globale. Organizata Botërore e Shëndetësisë thotë se situata në kontinentin amerikan vazhdon të rëndohet. Sipas Adhanom Ghebreyesus, drejtori i përgjithshëm i OBSH-s, gjatë muajit të parë të epidemisë, rreth 10.000 raste me COVID-19 ishin raportuar në këtë organizatë, ndërsa gjatë muajit të fundit janë raportuar në OBSH gati 4 milion raste. Organizata Botërore e Shëndetësisë nënvizoi rëndësinë e respiratorëve të oksigjenit për të shpëtuar jetët e pacientëve, punës kërkimore për vaksina dhe ndërmarrjen e të gjitha masave të tjera të mundshme. It's clear that to bring COVID-19 under control. Është e qartë se për ta vendosur COVID-19 nën kontroll dhe për të shpëtuar jetë, ne kemi nevojë për vaksina, diagnostikim dhe terapi efektive, në sasi të pashembull dhe me shpejtësi të paprecedent. Dhe është e qartë se për shkak se të gjithë njerëzit rrezikohen nga COVID-19, të gjithë njerëzit duhet të kenë qasje në të gjitha mjetet për ta parandaluar, zbuluar dhe trajtuar atë, jo vetëm ata që kanë mundësinë të paguajnë për to. Who can afford to pay for them. Sipas të dhënave të Universitetit Johns Hopkins, numri i rasteve në Shtetet e Bashkuara i ka kaluar 2.5 milion, ndërkohë që numri të vdekurve i ka kaluar 125.000 në mbar vendin. Sipas drejtuesit programit të emergjencave shëndetësore në OBSH, Michael Ryan, situata në kontinentin amerikan është ende në zhvillim e sipër dhe se ende nuk ka arritur pikun e saj, ndërsa pritet të sjellë një numër të vazhdueshëm të infektuarish dhe të vdekurish gjatë javëve në vazhdim. Të premten Shtetet e Bashkuara arritën një tjetër rekord ditor, për sa i takon numrit të rasteve të reja me koronavirus, duke shënuar 45.000 të infektuar. Rritja e numrit të infektuarve bëri që shtete si Florida dhe Texasi të njoftojnë rimbylljen e bareve dhe vendosjen e masave kufizuese të reja në përpjekje për të ndaluar përhapjen e virusit. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, do të nevojiten më shumë se $30 miliardë gjatë vitit të ardhshëm për të zhvilluar dhe prodhuar teste, vaksina dhe ilaçe për COVID-19. Shtëpia e Bardhë thotë se presidenti Donald Trump nuk është informuar më parë se ekzistojnë raporte të zbulimit amerikan që sipas një gazete amerikane tregojnë se shërbimet ruse të zbulimit u kishin ofruar shpërblime ekstremistëve që kanë lidhje me talibanët për të vrarë ushtar amerikan në Afganistan. As presidenti Trump dhe as nën presidenti Mike Pence nuk janë informuar nëse ka raporte të tilla të agjensive amerikane të zbulimit, tha përmes një deklarate sekretarja e Shtëpisë së Shtëpisë së Bardhë, Kayleigh McEnany, duke ju referuar një artikulli të New York Times të datës 26 qershor. Ky fakt nuk vën në pikpyetje meritën e raporteve të zbulimit, por dëshmon pasaktësinë e artikullit të New York Times që pretendon se presidenti ishte informuar mbi këtë çështje, tha ajo.
Ish-nën presidenti Joe Biden reagoi pas botimit të artikullit duke akuzuar presidentin se nuk kishte vepruar. Zoti Biden tha se këto njoftime shokuese, siç dhe i quajti ai, nëse janë të vërteta, tregojnë se zoti Trump e ka ditur prej muajsh dhe nuk ka bërë asgjë prej muajsh, madje ka bërë më keq se asgjë. Një zëdhënës i udhëheqjes së Talibanëve tha se grupi e përgënjeshtron me forcë këtë lajm, edhe Ministria e Jashtme ruse i hodhi poshtë njoftimet. Zëdhënësi i Këshillit Kombëtar për Sigurinë Pentagonit dhe CIA nuk kanë pranuar të komentojnë mbi pretendimet e ngritura në artikullin e New York Times, që më pas u përsëritën edhe në një artikull të Washington Post. Mbledhja e Komitetit të Përhershëm të Kongresit Popullor të Kinës në një sesion 3 ditor u shoqërua nga protesta në Hong Kong. Policia i spërkati me piper protestuesit në një përpjekje për t'i shpërndarë ata. Takimi shihet si një mundësi për miratimin e një projekt ligji mbi Hong Kongun që ka ngjallur debate dhe frikë në territorin gjysmë autonom. Një njoftim i mëparshëm në lidhje me takimin bërë nga Agjencia Zyrtare e Lajmeve Xinhua nuk e përmendte legjislacionin mes temave të diskutueshme, por do të ishte një çështje që mund të funtej në rend të ditës gjatë këtij takimi. Sipas projektligjit, qeveria qendrore do të krijonte një zyrë të sigurisë kombëtare në Hong Kong, që do të mblidhte dhe analizonte informacione zbulimi dhe do të merrej me çështje penale që lidhen me sigurinë kombëtare. Policia dhe gjykatat e Hong Kongut do të ruanin jurisdiksionin mbi çështje të ndryshme, por ligji do të bënte një përjashtim për autoritetet kineze që ta ushtronin jurisdiksionin me një numër të vogël çështjesh penale në rrethana specifike sipas agjencisë Xinhua. Protestat kundër diskriminimit racor në Shtetet e Bashkuara vazhdojnë tani prej një muaji. Ndryshe nga protestat të tjera me të njëjtën temë vitet e fundit, këtë radhë ato kanë bashkuar zërat, një numër të madh amerikanësh të bardhë dhe thirrjet për drejtësi kanë gjetur jehon në demonstrime të qytete të ndryshme të botës. Kolegja Ardita Dunellari foli me aktivist shqiptaro-amerikan për të mësuar më shumë se ku qëndron në këtë temë ky grupim i shoqërisë amerikane. Protestat janë cilësuar si një moment kthese në përballjen e Amerikës me një problem shekullor të dallimeve racore. Sipas anketave, gjysma e amerikanëve të rritur tani thonë se dhuna policore është një problem shumë ose tepër serioz. Rafaela Prifti doli në protesta në New York, ku ajo jeton prej dekadash, me kurreshtjen e antropologes për të mësuar se çfarë qëndrimi mban ndaj kësaj teme komuniteti shqiptaro-amerikan. Në protesta unë takova gjimnazist shqiptar që kishin dalë aty në formë sporadike apo individuale, por jo në mënyrë të organizuar. I've seen a number of prominent Albanian Americans speak to this issue. Mark Gjonaj, who's Aktivisti Ilir Zher ka përmend një numër emrash të njohur të komunitetit si Mark Gjonaj, Suzana Shkreli e të tjerë, kryesisht figura publike ose me ambicie politike, që janë shprehur individualisht për problemin e diskriminimit racor në Amerikë. Kineasti Nuhi Destani, pjesëmarrës në protesta, shikon një diskriminim të rrënjosur thellë në sistemin politik amerikan. Well, the Albanians, first of all, are white. Si të bardhë, ne shqiptaro-amerikanët nuk e ndjejmë direkt diskriminimin në bazë të ngjyrës. Por zoti Destani kujton raste kur thotë se ka ndjer këtë diskriminim dhe shënjestrim të policisë thjesht mbi baza identiteti. I'm driving down a highway in New York State. Kam qenë duke ngarë makinën, më ka ndalur polici i New Yorkut, thjesht sepse ka parë në sedilje nënën me shami në kokë. Backseat and sees my mom and she's wearing a shamar. Kjo bën më njëherë policin të mendoj, ky nuk është thjesht një Amerikan i bardhë, ky është musliman. They're Muslim white. Ilir Zherka ka bërë aktivizëm prej vitesh për t'u siguruar banorëve të kryeqytetit Washington të drejtën për delegat në Kongres. Ndryshe nga shtete me popullsi edhe më të vogël se Washingtoni, kryeqyteti i vendit me shumicë afrikano-amerikane nuk ka përfaqësim të plotë në organin legjislativ. And the rationales for denying Arsyetimi për këtë mohim të votës për banorët e Washingtonit për shumë kohë ishte për arsyet racës. Njerëzit thonin nuk do t'u japim të zinjve këtë fuqi vote. We're not going to give Negroes or blacks or whatever that kind of power. Pjesëmarrësit në demonstrata nuk nxiten thjesht nga padrejtësia racore, thot zoti Destani, i cili prezantohet si aktivist i krahut progresist. What you have today, people are more entrenched in debt, more entrenched in student loans. Shumë demonstrues, sipas tij, kanë dalë për të denoncuar një Amerikë që po bëhet gjithnjë e më polarizuar ekonomikisht.
ku një pakicë gjithnjë më e vogël kontrollon gjithnjë më shumë pasuri dhe mundësi për sukses. Për shqiptaro-amerikanët me të cilët bisedoi Zëri i Amerikës, këto protesta mishërojnë një betejë shumë personale që ata e kanë jetuar në përvojën e tyre. My family left to form Yugoslavia in 1967, and Albanians have been treated for so long. Familja ime u largua nga ish Jugosllavia në 1967 pasi shqiptarët trajtoheshin prej kohësh si qytetarë të dorës së dytë e të tretë. Prandaj unë vetë identifikohem me thirrjet kundër një trajtimi që Washingtonasit e kanë vuajtur prej kohësh. Protestat në disa qytete kryesore janë shoqëruar edhe me akte vandalizmi, të cilat janë dënuar si nga vetë organizatorët e demonstrimeve, ashtu edhe nga komuniteti afrikano-amerikan. Për fat të keq, thot zoti Destani, situata kërkon masa radikale. But it takes a rebellion to get freedom. You don't. Askush nuk ta jep lirin falas, askush nuk t'i dhuron të drejtat. Zoti Destani beson se duhet në shpërndar repartet policore që kanë marrë trajta të njësive ushtarake dhe të rikrijohen në bashkëpunim me komunitetet ku ata shërbejnë. Kjo zgjidhje nuk gëzon popularitet të gjerë në komunitet, sipas bisedave që ka zhvilluar zonja Prifti me shqiptaro-amerikanët në New York. Një pjesë e brezit shqiptar-amerikan, të ardhur dhe të rritur këtu, kanë kryer akademi ushtarake. Janë të punësuar në njësi të ruajtjes apo të mbrojtjes publike dhe kur unë kam biseduar me ta, ata thonë se janë në krahun e forcave policore. Dhe në debatin e hapur për eliminimin apo jo të fondeve ndaj policisë, ata kanë shprehur kundër argumentin apo pozitën e tyre se në vend që t'i paksohen këto fonde, policisë duhet të shtohen. Dhe argumenti i tyre është se New Yorku është një vend apo një qytet që është në shënjestër për akte terroriste. Aktivisti Ilir Zherka vren se shqiptaro-amerikanët, në mas të madhe imigrantë të brezit të parë, mbeten të paangazhuar në zhvillimet e brendshme të Amerikës. At some point, I expect our community organizations to increasingly. Shpresoj që komuniteti do të fillojë të angazhohet më shumë në problemet e brendshme. Nuk ka ndodhur ende, por do të jetë një tranzicion i natyrshëm i një komuniteti imigrant. Transition of an immigrant community. Demokracia, shton aktivisti, është sistemi më i mirë që kemi për të luftuar mentalitetin e klanizmit në çdo shoqëri apo komunitet. Për Zërin e Amerikës, Ardita Dunellari, Washington. Deri tani në Kosovë për krime lufte janë dënuar vetëm 66 persona. Organizatat humanitare thonë se numri i viktimave të luftës është mbi 10.000 vet. Përfaqësues të Agjencisë për Menaxhimin e Komplekseve Përkujtimore thonë se po përpiqen të restaurojnë dhe mirëmbajnë vendet në të cilat dihet se kanë ndodhur krime të luftës për të shërbyer si tregues të historisë për gjeneratat e ardhshme. Hollësi sjell kronika e korrespondentes sonë në Prishtinë, Edlira Blaca. Me 17 prill të vitit 1999, në këtë shtëpi në fshatin Poklek të Drenasit, rreth 30 kilometra larg Prishtinës, forcat serbe vranë 54 persona, 14 prej tyre antar të familjes së Fadil Muçollit, ndërta gruaja dhe 4 fëmijët e tij. Zëri i Amerikës vitin e kaluar solli rrëfimin e Fadilit, i cili u shpreh i zhgënyer me që autoritetet nuk kishin bërë asgjë për ruajtjen e shtëpisë, në të cilën ishin vrarë 23 fëmijë nga 6 muaj deri në 12 vjeç. Por këtë javë Agjencia për Menaxhimin e Komplekseve Përkujtimore filloi punën për konservimin dhe restaurimin e kësaj shtëpie. Fadili thot se nuk ishte asnjëherë i qetë nga frika se shtëpia mund të rënohet, sidomos kur moti ishte i ligë, ndërka zhvillimi i restaurimit thot se është lajmi më i mirë që ka marrë që nga përfundimi i luftës. Sepse po ruhen gjurmet e familjes, se çka mi ka ndodhur familjes, që nesër gjeneratat e ardhshme të dinë se çka më ka ndodhur. Jo mu, kjo është ngjarje për krejt Kosovën. Në fund fundit, nuk shëmpesh veç familja ime. Se shumë familje janë sakrifiku, po sot nuk di kërkush. Për këtë, thiri edhe Akademinë e Kosovës. Ju lutem, që në nga gjumi. Po kjo e dallon nga masakra tjera, sepse edhe pas 21 vite, ende e kemi gjakun e freskët,
Pra do thotë kjo t'jem me kuptu se sa gjaku është delë në vrasin atyre qytetarëve dhe tani pas 21 vite e kemi të freskët dhe gjakun. Dhe mendoj që njëra nga punët që është dashur të bëjë shteti shumë më herët për ta konservuar sepse ka pas mundësia të dëmtohen këto gjurmë dhe pastaj sigurisht shumë arsye tjera që ka gjetur okupatori serb për të arsyetuar se ne nuk kemi bërë krime, ne nuk kemi bërë këtë ngjarje. Drejtori i Agjencisë për Menaxhimin e Komplekseve Memoriale, Bislim Zogaj, thot se në listat zyrtare Kosova ka gjithsejt 320 vende për kujtimore. Ne si agjencion do të mundohemi që të kemi prioritet mbi prioritete ato që ende janë që fakte të gjalla që do të flasin vetë, jo të flasim ne për to, po faktet do të flasin para këtyre gjeneratave që jemi tash, po edhe gjeneratave tashme dhe besoj se çdo kush do ta shijojë lirinë më shumë kur të sheh se çfarë sakrificë ka qenë për të ardhur liria e Kosovës. Fadil Muçolli thot se shëndrimi në qendër për kujtimore i shtëpisë ku ka ndodhur krimi ofron një ngushëllim për të, por nuk e ndryshon faktin që i mungon drejtësia për atë që i ka ndodhur. Publikimi i akuzave të pakonfirmuara nga Prokuroria e Posaçme e Kosovës me seli në Hag kundër presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe kryetarit të Partisë Demokratike Kadri Veseli e bëjnë të ndjehet pabarabartë para drejtësisë. Gjithë familjet e tij ka bashkësia ndërkombëtare. Për ata jam shumë i zgënjym. Nuk i besoj bashkësisë ndërkombëtare rreth drejtësisë, sepse po bë selektime. Kjo është për neve, është masakër për herë dytë. Familja ime nuk ka vlerë sa një person tjetër që akuzohen të tjerët. Çfarë dallimi ka? Çfarë dallimi ka fëmia jem? Familja ime? 53 njerëz janë, 14 anëtarë kanë të vrarë. Sipas të dhënave nga Fondi për të drejtën humanitare, deri tani 66 veta janë dënuar me vendim të prerë për krime lufte në Kosovë, nga gjykata për krime lufte në hapësirat e ish Jugosllavisë dhe gjykatat në Kosovë dhe Serbi. Prej tyre 39 janë shqiptar, 25 serb dhe 2 pjesëtar të komunitetit rom. Bekim Blakaj nga ky fond thot se problemi thelbësor vazhdon të jetë mos bashkëpunimi mes Kosovës dhe Serbisë. Krejt pak ka akt akuza, krejt pak procese të reja dhe na jemi edhe më të bindur që kjo po ndodh për shkak të mungesës që atij bashkëpunimit mes prokurorive speciale për krime lufte në Serbi edhe në Kosovë. Meqense Serbia nuk e pranon Kosovën, nuk bashkëpunon me institucionet me Prokurorinë e Republikës Kosovës dhe si pasojë e kësaj shumë procese gjyqësore s'kan mujt më fillu sepse të akuzumit, respektivisht po, ndryshumit dhe të akuzumit nuk gjenden Kosovë, janë në Serbi dhe në këtë mënyrë që aty në njerëzve pju afrohet një lloj mundësie për ikje nga drejtësia. Kosova doli nga lufta që mori fund me ndërhyrjen e NATO-s me mbi 10.000 të vrarë dhe mbi 5.000 të zhdukur. Një pjesë e madhe e trupave u gjetë në varreza masive në Serbi, ku ishin dërguar nga forcat serbe në përpjekje për të fshehur gjurmët e mizorive të tyre. Edhe sot nuk dihet asgjë për fatin e mbi 1.600 personave, 100 prej tyre fëmijë. Sipas Fondit për të drejtën humanitare, Kosova është vendi me përqindjen më të lartë të viktimave fëmijë gjatë luftës, krahasuar me Bosnjën apo Kroacinë. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Në Shqipëri vetëm në 3 javë të fundit rastet e reja me koronavirus janë thuajse në nivelet njëjta me ato të regjistruara për gjatë 3 muajve të parë që nga fillimi i epidemisë. Deri më sot numërohen 1139 raste, ndërkohë që nga 9 marsi deri më 9 qershor janë 1263 raste. Ritmet e larta të rasteve nuk po dëshmojnë asnjë tendencë rëndëse. Vetëm 24 orët e fundit u regjistruan 72 të prekur të rinj me 14 qytete të ndryshme. Në të gjithë vendin janë aktualisht 963 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Durrës. Me ritme shqetësuese po shtojnë edhe viktimat. Për 3 ditë me radhë janë shënuar 6 vdekje. Në 24 orët e fundit, autoritetet njoftuan se kanë humbur jetën në spital një 70 vjeçar nga Shkodra dhe një 54 vjeçar nga Tirana, të cilët vuanin edhe nga smundje të tjera. Në 17 ditët e fundit janë regjistruar 21 viktima. Në shërbimin infektiv vijojnë të rritjen të shtruarit dhe veçanërisht ata në gjendje të rëndë. Sipas të dhënave të mesditës së sotme, në 24 orët e fundit nga 77 pacient, 15 janë në terapi intensive
dhe 2 të tjerë të intubuar. Në Maqedoninë e Veriut, 9 persona kanë humbur jetën brenda 24 orësh, ndërsa 176 raste të reja janë konfirmuar me koronavirus. Viktimat janë të moshës nga 56 deri në 88 vjeç, 7 prej tyre janë nga Shkupi, 1 nga Tetova, 1 nga Struga. Ndërkohë, 61 prej të diagnostikuarve të rinj janë nga Shkupi, 22 nga Tetova. Në Strugë janë regjistruar 19 raste të reja. Numri i përgjithshëm i të prekurve nga virusi ka arritur në 6080. Shifra e personave të vdekur nga koronavirusi ka arritur në 286, që është më e larta ndër vendet e rajonit. Para 2 ditësh, Maqedonia e Veriut hapi kufi pa kushte, ndërsa aeroportet pritet të hapen më një korrik. Në Shqipëri, pasojat e tërmetit e 26 nëntorit vazhdojnë të mbajnë shumë banor në gjendje të rënduar ekonomike dhe shëndetësore. Durrësi dhe fshatrat përreth tij janë zonat më shumë të dëmtuara. Korespondenti ynë, Iliriana Golli, ishte në ishëm të Durrësit dhe përgatiti materialin vazhdim. Tërmeti 26 nëntorit shkaktoi dëme të jashtëzakonshme materiale në Durrës dhe krajinat përreth tij. Ishmi ka 278 shtëpi të dëmtuara rënd, ndërsa banorët ende janë të traumatizuar nga pasiguria dhe varfëria. Në oborin e çdo shtëpie të thyer nga tërmeti është ngritur nga një çadër për të jetuar familjarët, shumica pa punë dhe me probleme të shumta shëndetësore. Sabaile jeton prej 6 muajsh në një çadër me vllajën e paralizuar në oborin e shtëpisë së shkatruar nga tërmeti. Atyre u duhet të mbijetojnë pa punë dhe me një çantë ilaçe për të blerë çdo muaj. Vllai mota e kam paralizuar, sigurisht shihni vetë. Prandaj ju lutem, të na ndihmoni, ku i shpoj që të hymë sa katin mrena. Çfarë themon? Ja shihni vetë gjendjen. Unë vjen pa punë. Ati bëj zmet ati, apo të jetoj të hajmë vetën teme. Po për shpinë është bërë gjë që nga tërmeti deri tash ti? Jo, kanë ardhur, kanë pa, ka dalë emri, do të shemot, se di. A jetohet në çadër me invalid? Sigurisht shihni vetë me insulinë, me zemër, me tension, me gjitha, ja shihni ku aty. Në familjen tjetër, Naimeja me 3 vajza sapo ka humbur dhe bashortin prej trombozës disa ditë më parë. Bashkia i jep kësaj familje me një vajzë studente, një tjetër maturante dhe tjetra në klasë të 9, një ndihmë mujore prej $40. Ato kanë marrë dhe ndihma të tjera si paketa ushqimore dhe shtretër, por këto janë shumë pak për nevojat e tyre. To na kanë qenë mes menet mrena, pa banueshme. Pa banueshme, a në dhoma tja qa, thak një qa në tjetra. Faqet e murit janë shkëput gjithë këtu? Po, janë shkëput dhe, komplet. Në pas muri njëm 20.000 lek, në me që të jetojmë, 20.000 lek. Edhe në një tjetër familje, shtëpia është e rënuar, të gjithë jetojnë në çadrin e ngritur në obor. Hameja jeton në tend bashkë me nënën 90 vjeçare, burrin dhe djalin e papunë. Ka da konditë, da ilaçet, da... Ti të shqip vazhdo të jesh në çadër. Shtëpia është rënuar ka dalë jashtë përdërimit komplet. Pra të duhet dhe kontinjeri, të duhet të përkraje për plakën, edhe burrin e ke pa punë, çonin pa punë, vetë pa pension, pa asgjë gjë. Vetë smun me ilaçe. Shoqata Ishmi u ngrit menjëherë pas tërmetit për të ndihmuar familjet në nevojë. Nisma ishte fillimisht për të mbrojtur dhe zhvilluar pasuritë historike dhe arkeologjike të zonës, por tërmeti ja ktheu vëmendjen veprimtarëve tek varfëria dhe hallet e përditshme të banorëve. Fatkeqësitë e natyrës apo të Zotit që na përplasi tërmeti dhe pandemia i shtung të hallet tona dhe për momentin jemi gjin pranë këtyre familjeve me kontenjer, me veshmathje, me ushqime. Dhe që është kryesorja, ne kemi synu që çdo gjë jona të shkojë tek njeriu në nevojë. Tek ato familje që realisht i ka dëmtuar tërmeti, ose në historinë e tyre kanë pas mjaft vështirësi ekonomike në një pjesën e tyre. Kryqëkuq shqiptar ka shpërndar mbi 1500 pako ushqimore me njëherë pas tërmetit në këtë zonë, ndërsa tani sapo ka shpërndar ndihma në to holla nga $100 deri në $500 për 1100 familje më shumë të dëmtuara nga tërmeti. Kjo është vetëm faza e parë, sepse organizata ka përgatitur dhe 2 faza të tjera me ndihma në to holla për të qëndruar pranë më nevojtarëve për 3 muaj. Kjo ndihmë konsiston në ose më mirë themi, do të gjejnë shtrirje, të paktën sipas planifikimit deri tanishëm, 3 muaj, që do të thotë që mbas kësaj shpërndarje, ne do të realizojmë edhe 2 shpërndarje të tjera,
në mënyrë që të vim sadopak në ndihmë familjeve të dëmtuara. Në rrethin e Durrësit, ndihmën në të holla po e përfitojnë 329 familje dhe këto çeqe kryqëkuq po adërzon zonjave të shtëpisë, por këto janë vetëm një pikë ujë në shkretirën e halleve të shumta që kanë fshatrat e Ishmit që ishin të varfër para tërmetit, mbetën pa shtëpi nga tërmeti dhe akoma më të shkreta për shkak të papunësisë dhe izolimit të pandemisë. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Durrës. Qytetet amerikane po përjetojnë një efekt ansor të padëshiruar gjatë pandemisë koronavirusit. Kanalizimet po bllokohen me letra higjienike që përdoren për pastrimin e foshnjeve, por askush nuk dëgjon lutjet për të ndaluar hedhjen e tyre në tualet. Zyrtarët thonë se ka patur një rritje prej 17 tonësh të hedhjes së këtij produkti për bebet, i cili po bllokon tubacionet e ujrave të zeza, pavarësisht një investimi të madh në makineri për pastrimin e tyre. Pandemia e koronavirusit çoi në mungesa të letrave higjienike, duke shtuar përdorimin e letrave higjienike për bebet dhe produkte të tjera dezinfektuese, të cilat nuk duhet të hidhen në tualet. Zyrtarët në qytete, komunitetet rurale dhe Agjencia Amerikane për Mbrojtjen e Mjedisit kanë bërë thirrje që njerëzit të jenë të kujdesshëm në lidhje me produktet që hedhen në tualet. Thirrjet gjatë pandemisë, kur njerëzit po kalojnë një kohë më të madhe në shtëpi, duket se janë injoruar sepse operatorët e impianteve të ujrave të zeza raportojnë një rritje të bllokimit të tubave, dëmtim të pompave dhe pajisjeve të tjera. Në mars dhe prill të vitit 2020, në kulmin e pandemisë, kemi parë një rritje prej 17 tonësh të letrave higjienike për bebet, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2019. Në vetëm një stacion të përpunimit të ujrave të zeza, i shohim ato çdo ditë, askush nuk po i zbaton paralajmërimet tona. Ky nuk është një problem i ri dhe për trajtimin e tij, zonja Riggins tha se kompania WSSC Water ka shpenzuar $1.5 milion gjatë dekadës së kaluar, duke instaluar pompa për pastrimin e produkteve si letrat higjienike për bebet. Në stacionin e tyre më të madh, të quajtur Anacostia 2, Riggins tha që ata po përdorin makina të veçanta për heqjen e këtyre mbeturinave nga kanalizimet. Mos i hidhni në tualet, por në koshin e plerave, sepse kjo do t'u kushtojë të gjithëve para. Kjo na kushton sepse ne duhet të instalojmë pompa për heqjen e tyre dhe transportimin e tyre në deponi. Kjo mund t'u kushtojë më shumë pronarëve të shtëpive. Nëse letrat higjienike për bebet bllokojnë tubat e ujrave të zeza në shtëpinë tuaj, zhbllokimi i tyre do të jetë i nevojshëm dhe me kosto shumë të lartë. Problemet sanitare dhe riparimet urgjente në sistemet e ujrave të zeza janë bërë të zakonshme në të gjithë vendin gjatë pandemisë së koronavirusit. Për të trajtuar këtë problem, në mars, Washingtoni u bë shteti i parë që miratoi një ligj për vendosjen e etiketave paralajmëruese në pakut e letrës higjienike për bebet, me mbishkrimin e qartë mos e hidhni në tualet. Një legjislacion i ngjashëm është duke u shqyrtuar në Kaliforni. Qindra zona si një pjesë e qytetit të Filadelfias kanë kombinuar sistemet e kullimit të ujrave të stuhive me ato të ujrave të zeza, që sipas zyrtarëve sanitar rëndojnë edhe më tej situatën në qendrat e përpunimit të ujrave të zeza. Ndërkohë, shumë qytete janë duke përdorur fushata të arsimimit të publikut kundër hedhjes së mbeturinave pandemike në tualet. Përpara se të ndajmë, rikthehemi dhe një herë lajmeve. Qendrat amerikane për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve njoftuan të shtunën mbi 44.000 raste me koronavirus në 24 orët e fundit. Kjo e çon në mbi 2.5 milion numrin total të rasteve të konfirmuara me COVID-19 në vend. 5 shtete amerikane raportuan të shtunën shifra ditore rekord të infektuarish me koronavirus: Florida, Georgia, Carolina e Jugut, Arizona dhe Nevada. Këto shifra theksojnë përhapjen e shpejtë të sëmundjes në disa shtete jugore dhe perëndimore. Të nderuar teleshikues, ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ju kujtoj se ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com dhe në Facebook. Natën e mirë.